mendoj që përparim Rama po del në pozicionin që e kemi pritë që do dalë, më thonë ishte çështje kohe, që ajo paqja ta quajmë ashtu me establishmentin e kalum tashmë në mendimin tim në Lidhjen Demokratike të Kosovës vish ka përfundu dhe është të qartë që zotni Rama synon që ta shtrojë rrugën e vetë drejt kryetarllokut. Në mendimin tim është një tranzicion natyror. Diçka që bën me marrë LDK. Absolutisht është e qartë ajo punë. Lidhjen Demokratike të Kosovës vitin e ardhshëm kemi zgjedhje. Dhe Lidhja Demokratike këto zgjedhje që ndodhen tani ku u paqë edhe me ardhjen e Vjosa Osmanit nuk kemi një diçka të madhe, nuk doli dyshi përpara, LDK-ja vazhdon të jetë në 20 deputet, në pikpamjet përqindjes... Në 90 deputet? Në 20, do më thënë, edhe në pikpamjet përqindjes nuk ka një lëvizje të madhe për rezultatit të kaluar. Kjo është maksimumi që mundet me dhanë Lumir Abdigjiku. LDK-ja ka nevojë për një rrëfim të ri, ka nevojë për një qartësi, edhe përparim Rama është po i jep këtë qartësi. Unë mendoj që i bën mirë skenës politike në Kosovë që LDK-ja të deklarohet aq ndron në kampin e vetëvendosjes, apo e shet të armën e vetë politike në bashkëpunim, bashkëveprim me pjesën tjetër partive politike, aktualisht opozitës, që do të thotë me Partinë Demokratike, me Partinë Demokratike të Kosovës. Kjo qartëson shumë çka dhe mendoj që i jep drejtim e proceseve. E mira e zotni Ramës në mendimin tim, sepse unë nuk pajtohem me gjërat që ai thotë dhe i artikulon, po e mira, edhe mendoj që kjo duhet vlerësuar, është ajo është transparent në qëndrime, nuk kalkulon, nuk është njeri që rrin me një kam këne, me një kam anej, nuk i vjen turp me dalë dhe nuk e ka tabu dhe nuk e ka kompleks me dalë mu rreshtu pro qëndrimeve që për pjesën më të madhe të leadershipit LDK-s janë tabu, për shembull ajo në raport me UÇK, në raport me prokuror të UÇK-s, raport me disa proceset. Ky e sheh veten që aleat natyror në rrugtimin e vet politik i ka pikërisht ata. Mendoj që kjo është qartësi për të vlerësuar. Kjo i mungon skenës politike, qartësia, ku qëndron, çka përfaqëson, edhe ti e merr kostën për goditjet e mundshme që ti mundesh me i marrë. Unë për këtë gjë e vlerësoj përparim Ramën, tash pjesa e qëndrimeve të politike është diçka tjetër. Por Lidhja Demokratike e Kosovës duhet të bëjë diçka. Këta njerëz që deri tani i kanë kontrolluar proceset, ky është maksimumi që ata mund t'i japin, ose duhet që ta ripërkufizoj vetveten politikisht, ose duhet mbyllur ajo parti, domethënë nuk ka rrugë tjetër atë. Okej. Ajo që mundojmë pra si lajm i fundit është një deklarim i Arbrie Nagovcit, një prej eksponentëve të lëvizjes vetëvendosje, e cila paraqet një qëndrim që është i njëjtë i lëvizjes vetëvendosje sipas 28 dhjetorit, pra që thotë me radhë është konstituimi i kuvendit, qeveria, pastaj zgjedhja e presidentit, që do ta diskutojmë fakt edhe këto për shkak se duket që aktualisht këtë skena politike pra që fillimisht të zgjidhet çështja e presidentit e pastaj të konstituohen, po duket se zoti Kurti po dëshiron me vazhdu tutje. Ne përparim Ramën, pra ndër tjera, ajo që kemi vrejt pra një nervoz të zyrtarëve të lëvizjes vetëvendosje, duke e akuzuar edhe si konsumues të drogave, pra që ka qenë një prej termave që më thonë që nuk është jenë përdorë në Kosovë, pra është përtej, po themi, limiteve normale, a shojnë rrezik të zoti Rama, po thjesht është të i bo nervoz me deklarata të paskoshme. Po, sepse në përparim Rama tash po tenton më bo o kryetari LDK-s, o kryetari PDK-s. Ku t'ja rrok? Mundet. Ku t'ja rrok? Po, ku t'ja rrok? Ai ka të deklaruar që nuk është antari LDK-s, se qysh tash nëse mundet më bo kryetari LDK-s, mundet më bo dhe i PDK-s. Teknikisht, ai përderisa për shkak koalicion i ka marrë në Prishtinë kohë PDK-s. PDK-s i ka hjek, ka thënë shumicën e njerëzve të Lumirit i ka largu. Që është drejtë e tij, natyrisht politik, njeriu kur është kryetari i kryeqytetit, mund me pas ambicie për me konë nivel kombëtar dhe lidhen nivel kombëtar është këtë e natyrshme. Tash sa do të ketë sukses, kjo mbetet për të parë, por ai është e qartë që domethënë në të dy anë po lufton ku t'ja rrok tash
natyrisht në PDK mundet me bo kryetar Sami Lushtaku, edhe ai mirë po mundoj peçan me Samiun për ata, dhe kështu që a e bën ose bën Samia tash varet për Samis. Këtu në LDK duhet me bo pak luftë për më bo, se përdesa o Lumiri, e ai i kundërvihet Lumirit, është kogja ma problematike për më bo kryetari i LDK-s. Bibran? Dhe për të dyja palë, se tash kjo mori për masa që s'ponalëm, dhe thënë me siguri regjia në Dejona Mihajli. Më falë të bërë. Këto akuzat e këto e në goditje në Erbrez, që ndodhen në skenën tonë politikë. Për Ibrahim Rama, ti narkotikun si e merë, pra ka qenë që kjo deklarat e mramshme, statusi i Dejona Mihajlit nga lëvizjave të vendosje, që pastaj kanë reagu edhe Dimal Basha, ministri pra është marrë me të, edhe ka qenë një deklarim i pastaj me për Ibrahim Ramës, i cili thotë që do të ngritë padin dhe i tërë. Qëllë, njerë pa se me dalë të, se më thonë, përplasjet politike, që buhen në qëtë kuptim, për mu gjendja faktike është në të dy drejtimet për se cilën parë. Për Parim Rama, kur folë për heqjen e dheut dhe në mënyrën që duhet me mirëmbajt autostrada, ka drejt, po ashtu për Parim Rama është përgjes për me hek bërlogu në Prishtinës. Po ashtu, ose për me regullu shumë punë të kryeqytetit të cilat nuk po shohen, nuk po shihet që janë në horizont kërkot. Më thonë edhe për kur flet për Parim Rama për kontratat se një burimore e me negocim, ju e dini që një landë ti ka përfundu tashmë në procese, nuk e din cilin stad është, që a i ka dashme privatizu shërbimet e pastrimit edhe kundër krejt të regullat dhe procedurave e ka inicu atë proces, kështu që a i mirë është para se me folë për tjera, sepse nuk ka në e farë kufizimi, dihet, çdo qytetari këti vene mundë me folë lirshëm për gjithë shka, po pak me unis për e shpiz vetë edhe për gjithësin që e ka për bërlogun, për trafikun, për shto sane që ai është zotu me i bo tashe sa vjetë. Në anën tjetër, Ministria e Infrastrukturës dhe Qeveria Kurti po ashtu është përgjegjëse për krejt atë çka nuk është bo për këto 5-6 vjetë që përbohen në Ministrinë e Infrastrukturës. Heqja e dheu duket një punë shumë minimale në krahasim, si më thonë, me punë të madhore që janë bo në të kalumën në fushën e infrastrukturës. Mungesa investimeve kapitale, mos shtrimi i rrugëve, ato që i kemi përmen autostrada për Gjilane, për Peje, gjithçka tjetër. Albin Kurti dhe lëvizjave të vendosje bashkë me Dimal Bashën më pak në shtatash, po në të kalumën me Livorna Lion me Hysen Durmishin është mirë më na kallëzu pse s'janë bo këtë punë edhe pse s'po bohen.